Zona e saj, pavarësisht normave të larta të interesit, qytetarët dhe bizneset përsëri drejtohen bankave për më shumë kredit, duke çuar kredi në re për në muajin tetor 246 miliard lek, pra janar tetor 2023. Cilët janë faktorët që po i shtyn qytetarët? Është një e keqe domosdoshme sigurisht, por faktor tjetër? Patjetër. Shiko, tendenca në rritje e kredis është një lajm kontroversial në qofse marim parasysh të gjithë përpjekjet që po bëhen, jo vetëm në nivel lokal për dhe ndërkombëtar, për të mbajtur të larta normat e interesit në përpjekje për të kontrolluar inflacion. Por në një drejtim specifik, vendi ynë vazhdojnë që të reflektojnë një nivel të lartë kërkesat të brendshme. Kjo e reflektuar në një rritje të kredis për biznese, kryesisht për bizneset e vogla, të cilët janë, si me thënë, halka e pare zinxhirit të furnizimit, po ashtu edhe për individet kryesisht në fushën e kredis konsumatore. Pra në qëfëse i referohemi të njëtave të dhënat Bankës Shqipëris, ato sektor që reflektojnë rritje në biznes janë të njëtët sektor që reflektojnë rritje ekonomike, pra turizmi, tregtia dhe shërbimet, zënë pjesën më të madhe, ndërtimi dhe rdiku, por paraqet një ngadalësi muaj të fundit, ndërkohë që në planin e kredis për individ, kredia konsumatore për financimin e shpenzimeve familjare zënë një vend të rëndësishëm. Kredia hipotekare ka pas një trend pozitiv në fillim të vitit, por është ngadalësuar, kjo edhe për shkak të normave relativisht të larta të interesit, por edhe një farë hezitimi nga ana e bankave për t'i dhënë atë bumin e zakonshëm kredis, dhe gjithashtu edhe financimi ndërtimit tashmë nuk varet më nga kredia, por nga likuiditeti jashtëzakonisht i lartë që operon në treg. Pra nëse ndajmë në kategori, se për çfarë janë më shumë të interesuar për kredi qytetarët dhe bizneset, shkojnë kryesisht biznesi vogël dhe qytetarët për të mbuluar shpenzimet mujore, shpenzimet konsumatore. Interesi për kredi në re nga bizneset paktën, është më shumë në lek apo në euro? E njëta pyetje vlen më pas edhe për qytetarët. Muajt e fundit, kredia në lek ka pasur një supremaci kërshi kredis në euro, sepse normat e interesit e lekut patën një nga dalsim, pra nuk ishin në të njëjtë atë nivel e rritje me kredin e euros. Kështu që kredia në lek është zgjeruar jo vetëm si pasoj e rritje së kredis e re, por edhe për shkak të konvertimit e një pjeset madhe të kredive nga moneda euro në monedën lek, për të marrë avantaj nga ky zhvillim, nga normat më të ulta, por edhe nga forcimi i lekut dhe nga dobësimi i euros. Pra e thënë me fjalë të thjeshta, një kredi që në kohën kur është dhënë, është disbursuar, ka pasur ekuivalent x lek, sot ka shumë më pak, dhe gjithmonë në kahun e drejtë është me leverti për klientin që ta konvertoj këtë kredi në lek aktualisht. Që kur ka nisur ky lloj trendi, që nga sepse euro po zhvlerësohet prej gjithë vitit? Po, u bë një kohë gjatë që euro zhvlerësohet, faktorët janë të ndryshëm, kryesisht për shkak të sasisë likuiditetit të madh në treg, që si vjet këtë vit u suportua edhe nga rritja në një shkallë të ndjeshme e turizmit, por edhe hyrje tremitancat paraqiten nivele shumë të larta dhe në përgjithësi ka flukse hyrëse të monedhës euro në shumë drejtime, të cilat janë ose baze shkëmbimeve tregtare ose baze e dërgesave të emigrantëve. Janë më shumë qytetarët apo bizneset ato që janë munduar ta shfrytëzojnë këtë periudhë të luhatjes euros për të konvertuar kreditet e tyre nga euro në lek? Do thoja të dy palët, po sigurisht ata që ndjen për qytetarin janë qytetarët patjetër, por edhe biznesi për kredinë e investimeve e ka shfrytëzuar si pozicion. Ndërkohë që kredia për likuiditet, ajo që ne e quajmë kapital qarkullues, është të tkurur sërish e lidhur me sasinë e madhe të likuiditetit në treg dhe rritjes së kërkesës nga ana e tregut lokal.